Jemi me doktor Mehmet Hoxha, alergolog, dhe do të flasim në lidhje me alergjitë e stinës, por jo vetëm. Pasi alergjitë, po kthehem tashmë në epidemim barbotrore. Përshëndetje. Përshëndetje. Që janë alergjitë dhe cilët janë faktorët që ndikojnë? Atëre, alergjitë janë sëmundje shumë të shpeshta, janë një reakcion paradoksal i organizmit, pra një reakcion i tjetërsuar, ndaj alergenëve natyrorë. Alergenë të cilët normalisht njeriu dhe shumica e popullatës i pranon si normal për organizmin, në rastin e subjekteve alergjike, këto alergenë provokojnë një tjetërsim të përgjigjes imune të organizmit duke shkaktuar patologji. Pra janë sëmundje transversale që prekin kryesisht sistemin imun të organizmit dhe kanë një shtrirje multiorganore, multisistemike, duke qenë se është faktori imun në lojë, shkaktari i sëmundjeve alergjike. Ndërkohë, simptomat, cilat janë ato që janë të më të përhapura? Atëre, alergjit janë shumë komplekse, duke qenë një sëmundje heterogene, do më thë një grupi matë sëmundjesh heterogene, duke qenë se është sistemi imunitari organizmit i shtrirë në gjithë trupin, atër edhe sëmundjet alergjike janë shumë komplekse. Mund të jenë sëmundjet alergjike të lëkurës, të traktit të sipër më respirator, të traktit të poshtë më respirator, pra të mushkrive, të pulmoneve, mund të jenë të gastrointestinale, mund të jenë kardiovaskulare, mund të jenë neurologike, pra janë sëmundje shumë komplekse, me një gamë shumë të gjerë. Ku qëndron dallimi dhe afrit me infeksionin e COVID-19 pasi her pas here edhe ngatërrohen? Atëre, flasim konkretisht për polinozën ose për atë që quhet ndryshe ethja e barit, meqense jemi në kulmin e sezonit polenik. Polinoza është një nga modelet tipike të sëmundjeve alergjike, ku lidhja shkak-pasojë është direkte. Është prodhimi i poleneve nga bimët, nga barishtet, të cilët përhapen nëpërmjet erës, dhe këto polene, këto grimca saprofite, provokojnë tek njeriu sëmundjen e sipërcituar polinozën ose ethja e barit. Simptomat e polinozës janë shumë të përafërta me simptomat e COVID-it. Pra kemi lotim të syve, të kruara sysh, të teshtitura, rjedhje hundësh, bllokim hundësh, të kruara veshësh, të kruara të qelëzat, të tavani gojës, kemi një kollë mbytëse sticioze, një kollë pastruese në fyt, kemi vështirësi në frymarrje, kemi rëndim në gjoks, shenja këto që pak a shumë përafrojnë me COVID-in. Por diferenca me COVID-in tashmë është qartësuar, pasi kemi mbi 18 muaj me pandemi dhe pak a shumë jemi të qartë për simptomat dhe për fizpatologjinë e COVID-it, është që sëmundjet alergjike nuk kanë temperaturë. COVID-i ka temperaturë. Së dyti, dhimbja është shumë e shprehur në COVID. Në sëmundjet alergjike nuk është dhimbja shumë predominante. Kurse kolla dhe marrja e frymës ngjasojnë shumë me njëra tjetrën dhe bën që shumica e pacientëve në panik, në ankth, të ngatrojnë alergjitë me COVID-in. Kemi të përafërt edhe mungesën e nuhatjes, e cila mund të haset si në rinit alergjik, si në rinosinuzit alergjik, ashtu edhe në COVID, pra që ngjasojnë me njëra tjetrën. Ajo që na diferencon në këto raste është që sëmundjet alergjike kanë një ritmicitet dhe periodicitet të caktuar. Pra ato shfaqen në dekadat të caktuara të jetës për personat të ndryshëm dhe përsëriten në mënyrë periodike në një orar të caktuar brenda ditës ose në një sezon të caktuar vjetor, në kuptimin e stinës të muajit, e kondicionuar nga kontakti me alergenin. Për shembull, polinoza është në prill deri në fund qershorit, kurse COVID-i shfaqet në çdo etapë, në çdo moshë dhe në çdo periudhë të ditës. Pra, pak a shumë ajo që duhet të na orientojë drejt COVID-it është temperatura 1, dhimbja e theksuar trupore dhe e gjoksit 2. Kurse simptomat e tjera mund të mbivendosen dhe mund të na ngatrojnë me njëra tjetrën. Ndërkohë sa i takon sëmundjeve bashkëshoqëruese, kur ato mbivendoset edhe alergjia, sa e rrezikon trupin e njerëzit ose sa e vështirëson jetesën e tij? Atëre, kontrolli i një sëmundje alergjike varet shumë nga kontakti me alergenin. Nëse do bëhej mrekullia që të evitoje kontaktin me alergenin, do ishte mrekulli. Por
akarieneve ose plurit të shtëpisë, i cili është i kundërshtuar në ambientet tona, apo poleneve në ajër, të cilat përhapen siç thash nëpërmjet erës, ti është vështirë të shmangesh. Kështu që në këto raste është domosdoshme eliminimi i kontaktit me alergenin, përdorimi i farmakoterapisë specifike, edukimi adekuat i pacientëve, trajtimi mbajtës adekuat i këtyre pacientëve. Një prej tyre është dhe kontrolli i komorbiditeteve ose sëmundjeve shoqëruese. Sëmundjet të cilat së pari rëndojnë gjendjen klinike të një pacienti me astëm, së dyti janë shkaktar kryesor të dështimit të terapisë ndaj këtyre sëmundjeve alergjike dhe janë shkaktar kryesor të një aderencë të një tulë të pacientit ndaj këtyre terapive. Kështu që dy janë patologjitë kryesore që ne shohim tek pacientët me alergji. Është refluksi gastroezofagal, i cili duhet të diagnostikohet dhe të trajtohet në mënyrë adekuate që të kesh sukses dhe në terapinë primare të astmës bronkiale, apo sëmundjet e tjera të traktit të sipërm respirator, të cilat gjithashtu kondicionojnë sëmundjet e rrugëve të poshtme të frymarrjes. Gjithmonë duhet jemi të shumë të kujdesshëm që të shohim për komorbiditetet, për faktorët bashkëshoqërues të sëmundjeve alergjike për të patur sukses në trajtimin e këtyre patologjive. E qartë. Ndërkohë, çfarë duhet të bëjnë pacientët për të pasur më të lehtë situatën e tyre, por edhe trajtimin në kushte shtëpie? Për çfarë sëmundjesh, domethënë? Alergjitë. Po thash që janë një gamë e madhe. Nëse do flasim për polinozën, atëherë për periudhën tani. Disa faktor, disa masa mund të marrin pacientët me polinozë. Së pari njërë të mos ekspozohen në ambiente me gjelbërim apo në natyrë nga ora 9 paradite deri në orën 2 minimumi të themi. Të që ndrojnë në shtëpi me xhama të mbyllur ose në makina me xhama të mbyllur për të minimizuar kontaktin me alergenin. Së dyti, duhet të qëndrojnë në ambiente sa më të pastra, pasi ndotja atmosferike ndikon shumë keq në agresionin e poleneve, duke i kthyer nga grimsa saprofite në grimsa patogene. Së treti, duhet të mjekohen me terapi mbajtëse. Pra, sëmundjet alergjike janë sëmundje inflamatore, kështu që dhe terapia duhet të jetë një terapi e zgjatur në kohë, nuk duhet të jetë një terapi vetëm në krizë, por duhet të jetë një terapi që zgjat 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj në varësi të patologjisë, në varësi të indikacioneve të mjekut. Së katërti, duhet të ndryhet në përgjigjen imune të organizmit. Nëse thamë që është një sëmundje e një sistemi imun të alteruar, atëherë imunoterapia specifike ose vaksina që përdoret për sëmundjet alergjike do ishte një terapi shumë inteligjente dhe shumë e personalizuar për të stabilizuar kuadrin klinik të këtyre pacientëve. Kuptohet, rekrutimi i pacientëve duhet të jetë shumë rigoros dhe shumë i kujdesshëm. Po ushqyerja si ndikon tek personat të cilët janë edhe alergjik, pasi ka dhe shumë të tjerë të cilët janë edhe alergjik ndaj ushqimeve specifike? Atëre, alergjia ushqimore është një kapitull shumë i madh dhe është tjetër gjë dhe ushqyerja e të sëmurëve alergjik është tjetër gjë, domethënë ka shumë rëndësi që nëse do flasim për sensibilizimin primar, domethënë ka shumë rëndësi që ushqyerja në moshë të vogël, që ushqyerja të themi e nënës në shtatzani, të gjitha këto ndikojnë tek predispozita për të qenë alergjik apo jo. Pra një nën që nuk pi duan, një nën që nuk konsumon alkol, një nën që konsumon produkte biologjike, një nën që merë antioksidant, një nën që i shmanget ndotjes atmosferike, apo i shmanget një ambientit të ndotur dhe me koncentrim të lartë alergenësh, akarienësh, apo polenësh, do të lindi një fëmijë me predispozitë më të ulët për të qenë fëmijë alergjik. Nga ana tjetër, në moshë fëminore, ka shumë rëndësi ushqyerja natyrale. Pra një neonati, një të porsalindur, do i thosha me qumshin e nënës, absolutisht jo me qumsha plur ose farmaceutik, do me thënë, të minimizojnë, kuptohet gjithmonë si pas indikacioneve, por të insistohet, do me thënë, të kë ushqyerja naturale. Një fëmi i porsalindur duhet të jetë sa mi ekspozuar me shokët, me shoqet, në qerë dhe në kopësht, në varsit të grupë moshës, për të patu një zhvillim imun normal, pra për të
trajnuar për të stërvitur sistemin imun që të përgjigjet në mënyrë adekuata dhe mos devijohet drejt sëmundjeve alergjike, pra për të kalitur të themi sistemin imun. Kështu që ushqimi natural, ekspozimi në dritën e diellit, nivellet e nevojshme të vitaminës D, shmangja e ndotjes atmosferike, ndryshimet klimatike nuk i kemi në dorë, por dhe ato ndikojnë shumë, të gjitha këto ndikojnë që një fëmijë të rritet i shëndetshëm, me një sistem imun të pjekur në mënyrë adekuate dhe jo të jetë i predispozuar për të shfaqur sëmundje alergjike. Duke qenë se keni kaq kohë që ndiqni personat që janë alergjik, si ka qenë kjo në raport me kohën me 5 vjeçarin e kaluar dhe me këtë 5 vjeçar që jemi? A janë gjithmonë në rritje apo ka një sensibilizim të qytetarëve dhe vinë jo në momentet ku është agravuar shëndeti? Atëherë sëmundjet alergjike janë sëmundje të kohëve moderne. Ndryshimi i stilit jetesës, modernizimi i jetës tonë individuale dhe familjare, hermetizimi dhe mbyllja ambienteve të shtëpisë, skemat e mbulimit universal të vaksinimit kanë bërë që sëmundjet infektive të jenë gjithnjë dhe më të pakta, dhe vendin e tyre e kanë zënë sëmundjet alergjike. Kemi një rritje me 50% për çdo 10 vjet. Pra rritje 50% me çdo 10 vjet. Dhe këto janë të dhëna botërore. Sot në botë janë mbi 400 milion njerëz që vuajnë nga astma bronkiale. Pra është nga sëmundjet kryesore. Një në 3 fëmijë vuan me sëmundje alergjike. Një në 4 fëmijë vuan nga astma bronkiale. Pra është një patologji shumë e shpeshtë. Prevalenca e këtyre sëmundjeve shkon nga 10 deri 20, 22, 25%. Pra është një problem shumë i madh, po kthehet në një epidemi mbar botërore çështje sëmundjeve alergjike. Dhe gjitha kjo, pasi njeriu po largohet nga natyra, po largohet nga ushqyerja naturale, dhe po kalon drejt një jetë më të hermetizuar, më të shkëputur nga natyra, dhe mbi gjitha një cilësi ushqimit totalisht ndryshe nga ajo që duhet jetë sa më pranë fiziologjisë natyrore të individit. Kështu që ka një rritje shumë të madhe të prevalencës të sëmundjeve alergjike. Të sëmurët paraqiten tek mjeku, por kuptohet, sëmundjet alergjike ngatrohen shumë me patologjitë e tjera. Polinozat ngatrohen me një të ftohur të thjeshtë. Ruf kam, i ftohur jam, grip jam, dhe nuk i kushtojnë rëndësinë e duhur. Astmat bronkiale ngatrohen me pneumonit, me bronkopneumonit, me bronshitet. I sëmuri bën 3, 4, 5 kura me antibiotikë, 5-6 ECJ-ke të mjeku i familjes dhe pneumologu dhe më pas mendon që është dhe astma bronkiale. Nga anë tjetër, duke qenë se sëmundjet alergjike janë sëmundje kronike dhe ka nevojë për një terapi specifike mbajtëse, kryesisht me preparate inhalator, e thënë në gjuhë të thjeshtë në pompa, ka një lloj stigme, një lloj reagimi, qoftë familjarëve, qoftë prindërve për fëmijët, qoftë vetë personave në moshë të rritur, që pse jam unë për pompa, kështu që priren të tentohen, të trajtohen, të sorollaten me mjekime, me kokra apo me injeksione për të mos mbritur tek pompa. Edhe kjo ndikon, do më thënë, në vonesën e diagnostikimit dhe në vonesën e marje së masave të dura për diagnozë edhe për trajtim. Doktor Mehmet Hoxha, shumë faleminderit për intervistën dhe gjithë informacionet që ndatë me ne. Faleminderit juve.